mos harroni të klikoni subscribe për të na ndjekur në vazhdim. Nga që bërtas shumë. Bërtas. Mos Më rap shpia dhe du të me ikë nga kjo shpia këtu. Do ikë zë. Nuk mund të rritë atë tu, mos e shumë zhurë më rap shpia. Se nuk lejoj. Tu s'ka Nuk sot të lejo. lejoj. Pa në tani nuk lejo atë, zë rritë që i trapin. Mi bin policia dhe rësë për natë, nuk o mua betë. Okej, okay. Masë të qaj kokën. Fillojmë. Mëse qaj, nuk e rruj shumë kokën e kukës. Ose rejnë asula, a ke gjuar në e shprejnë dekt ora, a ke gjuar në e dekt ora. Po, Për lish qaj përdojnë përdojnë? shumë atë. Po, për qaj, o dekt ora, për qaj përdojnë? Vdek që më thanë. Dekt Që ora? marom. Vdek. Sa kate e ke shpinë, thot njoni? Shpinë kache. Sa i Dionisi plasë audienca këtu. Normal, nuk kam audiencën time, Dionisi ka të vetën. O sërë në Sula, jam i djallë, thot. Jam le rritur, thot, në fushë kruj, dhe kam shumë dëshirë të takoj, kam shumë lekë. E, pësi ka mundësi të kanë fiksim të atipat që kanë lekë? Po, këtë do kënë fiksim. Normal, ti e mojë mi se tajna me rëpshpije, unë ta kam thonë. Kretë Mos femat t'ingë. e estradës, kretë Do na femat e vojnë. estradës, me... Ore, Do na kretë vendë femat e... aty. O, jemi mi se tajna. Je mojë mi se tajna. Ate që e ke, e ke. O, zemër, se po mbyllet live-i, ta hape edhe njerë, hadi, se kam pyti akoma për ty, zemër. Ha. Ose në Sula, thot, jam një gjaxh, nuk jam shumë i vjetër, thot, jam 34 vjeç, po kam djalin 2 vjeç, dhe doja të dija si ka qenë puna me Feron dhe a ke pasur marrëdhënie me Feron? Shiko, me fejën, më thanë, ka ndonë vjetë më verë. Është punë e gjatë, kështë nuk pasin asë zane, së tërë zane. Se jesën, pa, shpegoj që kjo është e bukra, të Po, du pal, njerës. a, po pra, se ajo më hodhin story, ku e pa është pas 3 ditë, që më kështë edhe në story dhe ma qumë më njerëzit. Ka pustuar brinjta, ka pustuar brinjta. Edhe kështë kam fotot e mija, ku kam qenë në Facebook, ka dhe me 15 vjeqë. Imaginu Çfarë kishte erë? të Pastaj kontrolu qen një fotot, dhe tema e atërgoj atë poshtë, foton. tema e poshtë. Një foto, po, dhe atërgoj. Dhe një foto që kisha dalon, birës kisha dalë kështu, me ca gjinëse, po ka herë, a kupto? Ha? 15 vjeqë do kem qenë aty. Po, Edhe normal kështë edhe 15. shkrujt, po, kështë shkrujt femra që duhet më kapin burrin, nuk di kështë shkrujt. Edhe mos u kap me një dashur gjeloze, si mua. Kështë në anglisht, kjo. Edhe unë ju ktheva, edhe kështë plasëm. Po çfarë ta tjetër, më të ka shkujtë shumë për shumë në privat? Ka dhëmë blok? Po, në kamër pra, këto, mori blok pastaj. Çfarë tha? Mori me kamër pra, a ne këte, qka ki, thash, o zema, kam qenë koncert, i thash. Besoj që në koncert, okej, okay, i reper, o vlo, ke për të folë me mu, me tjetën e tjetërin. Mos e bo reper, a je i famë shumë. Rrinë shpi, pra, nëse të me ma dhe për veti. Shit, kur je i famë shumë, këtë pun ke? Jo, po, dhe me kësi kam shkrytu në praje për tresha, e për tri leqë, po në tuk të bësha kamën në story, këtë isha gjojnë. Isha dhe vogël, vjetë. Edhe, kam qenë edhe misha që tjetër, aty anësh, dhe kam pasë më shkolla, shoqë, në zëtë. Edhe, jo, po pëse shkujta kështu, a ne, tu e ditë sa me mua, dhe, këpto. Si tip, jealous, you know. Serena Sula, Edhe kështu u zoom. më ka një mesazh për ty, thot Serena Sula, a është e vërtetë që do zgjidhe Feron apo Getinën se me ta ke pasur pak më shumë kontakt? Feron, Getinën ka kap bythën. Si ka qenë puna që të kapi bythën? Pasha, për Zotin, ja të rëgoj. Kam qenë të kërcy edhe nuk e majme në farë, se kam papi shumë atë natë. Nuk e di Qa ki pi, kur e... zakon? Qa pi? Qa alkoholi përdor? Vot kam pëllqim më shumë. Po Më mal, pëllqim pi mal. Okej. më Ha? shumë. Jo. Në herë ke pi? Ja, nuk jam për live, do të shikli, do shikë të më Okej. ambjet. Okej, vazhdo. Edhe... Kam qenë shumë tapat natë, seriosisht. Po? Edhe po kalosha dhe me thanë, po nuk e di, edhe betohem se nuk e di a kap video a kajtë, se më duke dhe kam post. Po isha të mendua, ku të shi, a është video, a së është. Po nuk ishte video, a që ishte, si ishte mo.
Edhe po isha të mendu që unë e di që e kam babus, a kuptu të ashtë ti? Po, nuk e mosha me nuk isha sigur. Edhe kuja që pa video nuk ti, nga që isha të kalu, e din si është e pisa nuk ti, e pisa ti për te i qingë, edhe si mvun atje, nuk është se kisha, për herë kam nejtë aty para qingës, gjithmonë, nuk isha kur anash. Edhe më nejtë aty afer skenës, edhe i bodyguard, po tapë për parë zotën, edhe fëllat aty anash të kërcy, të bëhë twerk, aty fillat të ule, kështë si Është kjo, habit no? gëtinjë. Që e një Po, like-in gëtinjës, për di edhe sekundë, të prit, video, ajo që jam vetëm kishte 2300 kështu, veta, një sekundë kështu. them, që e një like-in gjithë gëtinjës, 2300 veta, që e dhe ti Serena, që e like, gëtinjë. Gëtinjë. Ja qova më përve, ja qove ti? Po. Po. Hajde gëtinjës, Edhe ja di vetëm kishte ngel gëtinjë, ha? gëtinjë, gjithë forë, vetëm kishte ngel kështu. Edhe ja qoj unë këtë video, të është nesër, me ka qënë mu i shoqe, po atë vajtë nuk e njifshë, faktikisht. Ja qoj unë, edhe i thëmë mu një shoqe, ua, tho sa e fort koka kjo, tha. Edhe ja qoj si video, kjo e Si e shumë, fort, në dhe shumë më e, dy themi po, të shumë e mirë. fort, tha si video, kjo, për kjo, për këtë video. Edhe fëjtu qesh, i thashme, ata postoj, i thash, edhe, se nështë ka persona që zdojnë, no, janë të lidhën, nuk dojnë probleme. Dashme, ata postoj, tha, po, më postoj, tha, nuk ka problem, tha. Edhe postova unë kur fillon të nesër më gjesë që me pa, o zot, të i ta shef, a ne, këtej, si nja stula, modeli, aktore të në zi qarë në një ndër klabet e këshu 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 e, Aty kam ndër njofë, zemër, kompanitë aty në kam njofë. Getinjo, se, Aty ne, të këte, kam njofë kuja me të ju në rastësie. Getinjo, hapit, a kupto, se tha, ma more me një, tha, se ti e modeli, tha, a kupto, i tha, Jam di a tha, mozi, që tha, kar që ka, mozi këtu, kar mozi. ku? Përshëndetje që. Me rastësie, kështu të thëmë, këtë i gjohë. Ua, të gardë ku nadi, je. Ha, vazhdo, edhe që nadi? Edhe, po, dhe shikur që mon, dhe më thanë, dole gjithë kun. Pastaj, kjo për gjithë, a kuptonë, portal. Ja, kthej kjo, me video, me gjona. Tha, nuk është, për zotën, edhe, më duke se në gjithë shumë e ty në personalitet gëtinjo, këshu në moral. Tha, nuk është në problem, tha, që du t'ju, tha, se, a i kam prej kun, pra pa njëzën dhe asaj vajzë, tha, unë jam single, tha, unë ja kam prek, tha, ajo përderisa është, i thash, unë përderisa më 18 vjeqë, di vej se qa boj. A ma prek, as ma prek, i kam moshën me boj gjotë tjo, këpto. Nuk e nevoj ti më thanë mu, i po pse ta prek, o jo po i e vajzë, i po pse me bosh të gjeste, shë gjona, shë. Edhe kjo pas edhe një video këshu me varse, du i gjitë bët një këshu, një vajzë që për tunë të bëst, këshu dhe shkane, fiksë si unë. Gjitë të thënë, gjitë një gjojnë. Da ish këtë rëpëshirin. Ik A më qimsha. shumë e burë për lejë. Okej. Okay. Karë muziku dhe motra këti njësë të njani. Ose Arena Sula, thotë, kërë ke vangër të lumi për e të parë? Ua, të dhomë. Kam hangër dje të dhomë, shumë e mirë ishte. Në kam sërë, zishtë ke vangër të lumi? Po. Po, Janë të mirë të të lumi, dhomë, arë blejmë shumë. informaci, aty, blejmë informaci. Blejmë informaci. O Serena Sula, thot. Jam baba i Getinjës. Pas ka gjetë nëmrin babi i Getinjës. Ja, rëpshën po. Babaj Jam baba i Getinjës. Kjo më dhe mund të rejë, nuk e di, kur shumë ka shkujtë mesaj. Jam baba i Getinjës, mund thot. ditë 95% e rejnës. Unë nuk e di, kështu thot. Jam Nuk baba i e tjera Getinjës. së dim, ne së dim që ahëm. Bre, thot, jam prej Kosove, bre. Nuk ka në i sen, thot. Nuk ka në i sen, thot. Që qika e Shqipërisë së Serena kthehet me një voc, ku di jam, të Kosovës. Jo, asë gjithë s'ka. A dhe shë martu Qënë mirë janë me Kosovarë, Getinjën? nuk vjen të këshi. Ha? Me Getinjën? Edhe mund kisha shku me të. Pa. Parë zotin, a kishe qërë të Kam si shkoje qifës, a shkoj me Kosovarë? me Getinjën? Ha? A shkoj mu në Getinjën si qifës, shkoj? Më rëpë shpje, më shumë shko me mu më dhekëshën, lari. Sa i Më madhe shumë ishte. shko. E dija se ke për Më shumë shko. Po mori me japonet tash, e dija se ke për të ne gjo. Ja, zërë, më shumë. Da shumë i famshu. Jam super i famshu. Unë me ty kam pasvojtë, kur nuk kam qenë i famshu, edhe kam pasë shumë qefë.
Mos harroni të klikoni subscribe për të na ndjekur në vazhdim.